Në vitin 2012, në 100 vjetorin e pavarësisë, pas një marrëveshje mes autoriteteve shqiptare dhe atyre austriake, u lejua sjellja nga Vjena në Tiranë dhe ekspozimi disa javorë në kryeqytet i armëve të Gjergj Kastrioti, Skënderbeut. Për te interesimit e jashtëzakonshëm të vizitorëve që u dyndën në Muzeun Historik Kombëtar, pyetja më e shpesh që vazhdon edhe sot të diskutohet lidhet me historinë se si këto armë u bën pronë e austriakëve. Ato qëndruan vetëm pak javë në Tiranë për të fluturuar sërish në Muzeun Historik në Vjenë, ku ndodhen që prej vitit të largët 1806. Por si rrugtuan armët e Gjergj Kastriotit, Skënderbeut, nga Trojet Arbërore në Mesjet në Muzeun e Vjenës në Austri, disa shekuj më pas? U rëmbyen, u shitën, u falen, apo çfarë? Kjo histori mbart pikpyetje të shumta, të cilave do të përpiqemi të japim një përgjigje. Si përfunduan armët e heroit kombëtar të shqiptarëve në Muzeun e Vjenës në Austri? Autori më i parë që përshkruan armët e Skënderbeut është humanisti dhe bashkëpunëtori i tij, Dhimitër Frangu. Edhe pse i ri, për disa vite ai mundi të qëndroi pranë prijësit të arbërorëve, për të cilin më pas shkroi edhe një vepër që u bë mjaft e njohur në të gjithë Europën. Frangu shkruan për një shpatë lakuar, të hishme, me zbukurime me majë të mprehtë, të realizuar me çelik damasku. Por ajo nuk ishte e vetmja, sepse Gjergj Kastrioti përdorte disa të tilla për luftë e ceremoni të ndryshme. Ne dim që kjo është një përkrenare ceremoniale, pra nuk është një përkrenare që përdore në luftë, pavarësisht se qoftë nga realizmi socialist në pikturë apo dhe në kinematografi, pra nga filmi Skënderbeu ka mbetur që ajo përdore në betejë, kjo është nja përdoje në një ceremonit veçanë dhe thujë që Skënderbeu e ka pas me vete në djetor të vitit 1466, pra 23 djetor, kura i ka qenë për herë të fundit në Vatikanë e shtakuar me papën e Romës. Të paktën deri në vitin 1468, kur ishte gjallë, mund të dokumentohen qartas i armët që a i përdorte. Më pas, gjërat mbulohen nga mjegula. Pikërisht këtu fillon paqartësia për fatin e mëpasshëm të përkrenares dhe armëve të Gjergj Kastriotit, Skënderbeut. Pas vdekjes së tij në vitin 1468, bashortja Donika u thoi drejt Italisë, duke marrë me sa duket me vete edhe armët e të shoqit tashmë të ndier. Nuk dihet se në duart e kujt këto armë përfunduan atko, por është fakt se ato shfaqen apo pikasen në dokumenta vetëm në fundin e shekullit të 16. Mund të bëjmë hamendësime, por ka të ngjarë që armët e Skënderbeut mos t'i ketë pasur fare Donika. Mundet që në lejesh, në ditët e fundit Skënderbeut, mund të kenë qarkulluar, mos harojmë që atëherë ishte një zotërim, Lezhë ishte zotërim venecian, i Venedikut. Mundet që t'jenë marrë nga Skënderbeu, ishte edhe rrethuar, mos harrojmë, edhe me diplomatë, me ambasador të ti, që ishin dhe klerik, por me mundshme është që t'kenë shkuar bashkë me Donikën në Napoli. Gjergj Kastrioti ka patur pranë ti, bashkëpunëtor, diplomat e klerik si Palëngjëlli, Gjergj Pellini e shumë të tjerë. A mundet dikush prej tyre, pas vdekjes së prijësit arbëror, t'i ketë çuar armët në drejtim të Venedikut? Kjo është një hipotezë, por historianët dhe studiuesit mbështesin në masë dërmuese atë që lidhet me bashkëshorten e tij, Donika Kastriotin, e cila pas vdekjes së Skënderbeut u vendos për të jetuar në Napoli.
Doni ka iku bashkë me njerëzit e afërt, me djalin, me niprit, mbesat e saj, u vendos në oborin e mbretëreshës të shoqes Ferrantes në Napolit, disa vjet jetoi aty, pasaj prej andej u shpërngur në Valencia të Spanjës, mas i vdiq mbreti Ferrante, dhe u vendos në manastirin e Shën Trinidadit në Valencia, ku është dhe vari i saj sot. Gjergj Kastrioti, por edhe Gjergj Arianiti, kishin në të gjallë një aleancë të fortë në mbretërinë e Napolit, me Alfonsin më parë dhe të birin e tij, Ferrantën më pas. Madje, në vitin 1462, vetë Skënderbeu zbriti në Itali me disa mira ushtarë arbërorë në ndihmë të Ferrantes, duke shpartalluar kundërshtarët e tij. Kjo është arsyeja se pse Donika Kastrioti dhe familja e saj u vendos në oborin e mbretit të Napolit për disa vite me radh. Rreth vitit 1501, Donika Kastrioti zhvendoset nga Napoli në Valencia. Mendohet se në atë periudhë ishte diku 72-73 vjeçare. Pas disa vite shjet në këtë vend, në 1506, në plot 38 vjet pas vdekjes së bashortit Skënderbeut, ajo do të mbyll syt. Donika Kastrioti u varros në manastirin e Shën Trinis në Valencia, ku prehet edhe sot. S'kemi të dhëna që ajo është shoqëruar dhe nga armët e të shoqit në të gjithë të itër që ajo ka bërë, itinerar nga Lezhë dhe në Napoli dhe nga Napoli në Valencia të Spanjës, por mund të supozohet që ajo t'i ketë pasur me vete dhe mas vdekjes së saj, në fillim të shekullit 16, të t'i kenë kaluar, si të thuash, ato të kenë kaluar në duar të tjera. Është një lloj trashëgimie që nuk është saktësuar, por ajo që besoj më tepër ka ndjedhur dhe interesin e elitës politike dhe ushtarake të perandorisë së shenjtë romake, si quhej me qendër në Vjenë, ishte pikërisht simboli i këtyre realëve, i dragoj të arbërisë, si quhej, i cili kishte qenë simbol i një lufte dhe një betaje të papar për 25 vjet. Ka të dhëna që citohen nga historiani indier Kristof Rashri, sipas të cilave, diku në vitin 1570, për krenarja dhe dy shpatat nuk zotrohen nga të njëjtët pronar. Njëra shpat ndodhej në koleksionin e arkidukës Karl i Stiris në Graz, ndërsa për krenarja dhe shpata tjetër rueshin nga konti Wolfgang i Stubenbergut. Se si këto armë kanë përfunduar të ndara, kjo është e pamundur të thuhet, por studiuesit kanë hamendsuar se ato janë bler diku në vitin 1564, 63 vjet pas vdekjes së Donika Kastriotit. Megjithatë, gjërat do të qartësohen në fundin e shekullit të 16. Heshtja dhe misteri që shoqëroi armët e Skënderbeut që pas vdekjes së tij, papritur përfundon dhe ato shfaqen në dokumenta zyrtare. Se si këto armë i shtiu në dorë konti Wolfgang, kjo është e pamundur të thuhet me saktësi të plotë. Madje, ka edhe një debat të hapur për këtë çështje. Por sërishmi, historia nuk përfundon këtu. Armët e Gjergj Kastriotit Skënderbeut ishin shumë të lakmuara në atë kohë. Dhe natyrshëm, fati i tyre do të ndryshojë në mënyrë të vazhdueshme. Por cilat janë të dhënat që kemi në këtë pikë? Ne këtë gjë nuk e dim dhe flasim për vitet e fundit shekullit të 16 dhe fillimit të shekullit 17, pra për nga vitet 50 vjeçarit 1590-1600, kur ato mendohen që janë dhe janë dokumentuara. Një hipotezë jep historiani Kristof Rashri apo edhe të tjerë, thuhet që janë marrë në qytetin e Urbinos, pra janë marrë në veri të Italisë. Ne kemi një korrespondencë të dukës Urbinos, Mario Sforza, nga familja Sforza, milaneze, i njohur, me arkidukën Ferdinand të Tirolit,
Arkiduka Ferdinand i Tirolit ishte i biri i perandorit Habsburg, i cili ishte ndeshur vetë me Turqit, i protagonisti i luftrave që kishin bërë dhe familje Habsburgve, në atë kohë me Turqit qofë në Friuli, në zonë e Friulit, që ishte zotrimi tyre, qofë sidomos në pjesën e Hungarisë, ku ishin përplasjet më të mëdhaja të Austriakve me, dhe të Hungarezve me ushtritë Osmane që vinin nga jugu. Arkiduka Ferdinand i Tirolit ka dashur me çdo kusht të ketë një pjesë të këtyne armëve të gjesh kastriotit, sepse kishte admirim të madh dhe edhe ai vetë kishte bërë dy betejë kundër otomanëve. Këto përplasje të vazhdueshme, në të cilat kishte marrë pjesë ndaj ushtrive osmane, e bënin arkidukën Ferdinand të Tirolit, një adhurues të jashtëzakonshëm të gjergj kastriotit, Skënderbeut, priesit arbërorve, i cili kishte vdekur shkuar një shekull më parë. Veç të tjerash, ai ishte edhe një koleksionist, element shtesë ky, që ndikoi më shumë në dëshirën e Ferdinandit të dytë për të bërë të tij këto armë. Ishte një koleksionist mjaft i apasionuar i sidomos i armëve të strategëve të shquar të Evropës. Dhe në këtë kuadër ai interesohej edhe për armët e Skënderbeut. Kishte ngritur një lloj muzeu në kështjellën e tij Ambra, që ishte afër Salzburgut, në të cilën kishte mbledhur një koleksion mjaft të pasur të armëve të njerëzve të shquar. Kështjella e Ambrës konsiderohet sot si një ndër pikat më të rejse të Tirolit, e po kështu ka qenë edhe dikur. Në vitin 1570, Ferdinand i dytë ndërtoi njërën pjesë të kësaj kështjelle për të vendosur koleksionet e tij private, pas të cilave ishte shumë i lidhur. Mes shumë objekteve që ai koleksiononte, vendin më të rëndësishëm e zinte hapësira ku ekspozoheshin ato që edhe sot njihen si armët e heronjve. Objektet e mbledhura prej tij është pak të quhen të mrekullueshme. Në këtë mënyrë ai lidhet me dukën e Urbinës, siç thash, i cili i thotë në një letër që unë disponoj armët të Skënderbeut, pa përcaktuar se çfarë konkretisht. Kalojnë disa vjet, këtu jemi në vitin akoma në vitin 1588, kur në një inventar të kësaj kështjellës Ambras, të bërë nga sekretari i arkidukës Ferdinand, që ishte edhe i një Jakob Shreker, që ishte edhe i një i apasionuar mas antikuarve, në këtë inventar ne gjejmë që me një faqe të caktuar, thuhet që armët, përmenden armët e Skënderbeut. Pra si shtregon dokumenti diku mes viteve 1588, 1590, armët e Skënderbeut janë vendosur në muzeun e krijuar nga Ferdinandi. Nuk përcaktohet se cilat janë këto armë, por kjo pyetje do të marrë një përgjigje në periudhën pasuese. Do të jetë një inventar tjetër, një inventar i dytë më i detajuar, ai që do të qartësojë gjithçka lidhur me këtë çështje. Të gjitha këto detaje thelbësore për të mësuar fatin e armëve të gjergj kastriotit i ka shpyrosur një mik i madh i shqiptarëve, austriaku Leo Alexander Freundlich. Ai ishte një diplomat e publicist, i cili në vitet tragjike 1913 botoi veprën e njohur Golgota shqiptare. Freundlich dokumentoi duke bërë publike përballë botës masakrat e tmerrshme që u bën atë periudhë nga ushtria serbe ndaj civilve të pambrojtur shqiptar. Është i njëjti autor që përmes një shkrimi zbuloi edhe historinë e armëve të Skënderbeut, të cilat siç ai rrëfeu, pas vitit 1593, dokumentohen në formën e tyre të plot në muzeun e ngritur në kështjellën Ambras. Është një inventar i dytë i kancelarit të dukës Ferdinand,
ai që jep imazhin e armëve që ishin vendosur në muze. Një tjetër inventar i përpiluar nga ky sekretar flet më në mënyrë më eksplicite për armët dhe thot që bëhet fjalë për një përkrenare me kokdhije, me metal të bardhë, me një brezë bakri ku duken sa shkronja, i jep për të gjitha hollësitë e përkrenares që ne kemi konkretisht parasysh, dhe për dy shpata. Një shpatë e drejtë që duket ishte shpata ceremoniale e Skënderbeut, dhe një shpatë e rëndë e madhe që e përkulur. Gjergj Skënderbeu, një përkrenare në metal të bardhë me një rrip të larnar, me në maj një kokdhije të larnar, së bashku me brirët e saj, dy shpata, njëra me një mëjill lëkure, që besohet që është e vërtet për nga pesha, dhe sepse në të shikojnë ende një llaqjaku, tjetra me një mëjill prej kadifeje, edhe kjo ka qenë njësoj e nderuar si shpata që i takonte Skënderbeut. Ky inventar i fundit i vitit 1593, i bërë në kështjellën Muze të Ambras, pronë Ferdinandit II të Habsburgëve, është fare i qartë. Në çdo rast, gjithçka merr formë të plotë në vitin 1601, me botimin e një vepre nga sekretari i arkidukës Ferdinand. Mes portreteve të përfshira në këtë vepër dhe të mbledhura në Muzeun Kështjellë të Ambras, shfaqet edhe ai i Skënderbeut, teksa në një rëndor mban shpatën, ndërsa në pjesën e poshtme dallohet edhe përkrenarja karakteristike e tij, me kokën e dhis. Sipas historianëve dhe studiuesve, kjo gravur konfirmon të dhënat e ruajtura në inventar, se armët dhe përkrenarja e Skënderbeut në fundin e shekullit të 16 dhe në fillimin e atit të 17 kanë qenë në këtë muze, ku kanë qëndruar për një kohë të gjatë. Jemi në një kohë kur simboli gjergjshkastriotit është thelbësor në të gjithë Europën. Veprat kushtuar tij përkthehen dhe ripërkthehen. I bëhen pikturat shumta e deri opera nga i madhi Vivaldi. Natyrshëm, edhe armët e Skënderbeut morën një vlerë të jashtëzakonshme, ndaj edhe janë analizuar nga studiues e historian të shumtë. Është e mundshme që kjo përkrenarje është sigurisht është e planifikuar ndoshta në atë kohë, në kohën e Piut II, të jetë planifikuar për kurorëzimin e gjergjshkastriotit mbret të Shqipërisë. Por atë dhe shënohet mbishkrimi imperatore, që do të thotë Jezus Nazaretas, princi e Matis, mbreti i Shqipërisë, terori otomanëve dhe mbreti e Epirit. Për krenaren me kokën e dhis, e mbanin paratia Aleksandri i Madhe, Pirro i Epirit. Ato janë treguës i vazhdimësisë një historie, që Skënderbeu natyrshëm ka dashur ta tregoj gjithkund në ceremonit ku vendoste për krenaren e ti. Inicialet dhe simbolet e lashta, të gdhëndura në të, ngërthejnë brënda vetes misterin, që ka mrekulluar në vazhdimësi studiuesit. Aqë fort ishte simbolika e këtyre armëve, sa ato u mitizuan, ashtu si figura e gjergjshkastriotit. Kur Europa e pa që realisht dhe turqët shkuan deri në Vjenë dhe rrezikonin, shkuan, kaluan në Otranto, në Itali, në 1480. Pra e pan që ra një kështjellë e pamposhtur e cila i hapi rrugën pasaj që turqët mund shkonin deri në zëmër të Europës. Dhe atere u akoma më shumë miti Skënderbeut në Europë,
Dhe në këtë kuadër, sigurisht, shnjelet nga Skënderbeu, përveç librave, barletit edhe kronikave që ishin shkruar, sepse dokumentat arkivore, si thua shumë, zbuluan më vonë, ngeli armët ato që kishin ngelur. Së pari, a ishte një hero evropian. Dhe armët e tila janë identifiku edhe me shpirtin evropian, me artin e luftës Evropës, artin luftarak të asaj kohë, me diplomacin, por armën bitë gjitha janë simbol i pavarësis dhe i europianitetit, ose i civilizimit evropian, sepse me ato armë a i mbrojti, jo vetë Matdeu në ti, por edhe civilizimin evropian. Rëfenjat e përmëndura nga mjaf studiues tregojnë se vetë sultani mendonte se shpata e Skënderbeut kishte diçka magjike dhe në të fshihej sekreti i fitoreve të shumta. Sigurisht të legjenda e mitizime tregojnë rëndësin që kishte figura e Gjergj Kastriotit, por edhe ajo që morën armët e ti. Mitizimi, simbolika e shpatës është e shumë dimensionale, si për objekte tjera, por edhe si të mos të shpata, sepse shpata ka simbolikën e ndarjes drejtsis edhe pa drejtsis në kuptimin mitologjik edhe biblik, dhe kështu që edhe në këtë kontekst përdoret si të mos nga kronist. Në vitin 1806, armët e Skënderbeut kaluan në pronësi të Muzeut të Vjenës. Fillimisht, ato mbaheshin në dy ambiente të ndara të këtij muzeu, pasi ekspertët austriak kishin dyshime nëse të dyja këto shpata i përkisnin heroit kombëtar të shqiptarve. Megjithatë, me sa duket, pikpyetjet morën një përgjigje pas luftës së dytë botërore, kur të dyja shpatat u bashkuan në një vitrinë të vetme. Armët lëvizën nga Muzeu i Ambras në Tirol, drejt Vjenës, për shkak të luftrave që shpërthyen në këtë periudhë, kur skena e historisë botërore dominohej nga Napoleon Bonaparte. Ato vendosën në Muzeun e Vjenës, ku me sa duket kohë më pas, i pa nga pran edhe një vizitor shumë i veçantë. Kush nuk e di Skënderben, që nderojti më mëdhen, lumtim oj Shqipëri, thash, armët e ti kur i pash. Ndë Belvedere në Vjenë, si kur pash Skënderben, dhe sot nga armët e tia, kullon fjesht trimëria. Kemi anën poetike, kemi Naim Frashërin, që shkruan poemën e famshme Parajsa, në Belvedere në Vjenë, si kur pash Skënderben. Do më thënë, është një moment në të cilën rezulton që Naim Frashëri e ka vizituar Vjenën dhe ka parë, pra ishte informacioni, dhe mandej kemi dhe poemën e tij Historia e Skënderbeut. Pra armët që janë vendosur në Muzeun e Vjenës në vitin 1806, me sa duket janë vizituar edhe nga Naim Frashëri. Kjo do të thotë se mes patriotëve asë kohe ky informacion ka qarkulluar, çka konfirmohet edhe më pas kur këtë muze e viziton një ndër figurat më të njohura të rilindjes kombëtare. Ndër të parët që na sjell një përshkrim të armëve të Gjergj Kastriotit nga autorët shqiptar është Faik Konica. Në fillimin e shekullit të 20 ai jo vetëm i vëzhgoi, i pa, me sa duket me një vizitë në Muzeun e Vjenës, por ngriti edhe hije të shumta dyshimi. Për çfarë dyshonte Faik Konica? Vetëm Teu, i përket shpatës fillestare të mbajtur nga Skënderbeu, doreza, e larë në argjend dhe milli kadifejt, i përkasin një kohë të më vonë. Faik Konica në fakt nuk është i vetmi që ka ngritur hije dyshimi, kjo ka ndodhur edhe më pas. Asnjë historian apo studiues nuk kundështon anën vizive të armëve, apo për krenares me kokdhije, sepse ato janë paraqitur në mënyrë të vazhdueshme nga piktore autor të shumt, përfshirë bashkohës të Skënderbeut. Po atëherë, cilat kanë qënë dyshimet e tyre? Skepticizmi është një gjë pozitive, sigurisht, për të shkuar drejtës vërtetës, sidomos,
në raste tilla kur jo çdo gjë është e mbuluar mirë nga të dhënat apo jo nga dokumentacioni, kështu që edhe ajo mund të vihet. Një studim të detajuar prej vitesh për këtë çështje po realizon studiuesi dhe restauratori i njohur Frederik Stamati. Ai është një ndër të paktit, në mos i vetmi, që ka mundur t'i analizojë nga pranë këto armë me bashkëpunimin e ekspertëve austriak në Muzeun e Vjenës. Megjithatë, ende edhe sot, ai nuk i ka bërë zyrtarisht të ditura rezultatet e hulumtimit të tij. Por askush nuk duhet të mendojë se Gjergj Kastrioti, Skënderbeu, gjatë jetës tij, betejave të shumta ka përdorur vetëm këto dy shpata. Ka të dhëna për një të tretë e të katërt, ndoshta edhe më shumë. Por le të shohim këto dokumenta, sa të rëndësishme, po aq edhe të panjohura. Kemi edhe të paktën edhe një fenë dy shpata, një shpatë, bile një shpatë na jep lajmi, na jep studiuesi Fotaq Andrea, i cili nxjerr nga një përshkrim i shkrimtarit të shquar francez Théophile Gautier, që 1855-ën ky shkoi në Stamboll dhe vizitoi një muzeum në kishën e vjetër të shën Irinës në Stamboll, ku ndodheshin shpata e Mehmetit të dytë, ishte ekspozuar, pancieria ose gjoksoria, si të thuash, armatura e Timurlengut të famshëm, qekut fillimit qekullit 15, dhe një shpatë e Skënderbeut. Shpata e zbuluar në 1855-ën nga shkrimtari francez Théophile Gautier, siç ai shkruan, ishte e përkulur dhe në disa vende e dëmtuar, me sa duket nga përdorimi në betejë të shumta. Por kjo nuk është e vetmja, sepse ka të dhëna edhe për një shpatë të katërt. Ka edhe një të dhënë për një shpatë të katërt që u ndodhka në Palazzo Reale në Napoli, Capodimonte. Edhe aty figuron një shpatë e cila edhe prezantohet publikut si shpatë e Skënderbeut. Sigurisht, Skënderbeu ka përdorur shumë shpata gjatë kohës së gjatë, gati 25 vjeçare të luftave që ka zhvilluar në Shqipëri. Mos harojmë pasaj që i ka qenë edhe general i ushtrisë sultanit për shumë vjetë të tjerë më përpara. Për këtë tjetër shpatë identifikuar në Napoli, ku jetoi edhe Donika Kastrioti, profesori Lutfi Alia e mpas studiuesi Fotaq Andrea, duke u bazuar në burime të studiuesve të ndryshëm, kanë sjell element të panjohur më parë. Ajo mendohet se i është dhuruar Skënderbeut së bashku me një përkrenare nga Papa Pali i dytë në vitin 1465, i cili edhe i ka bekuar. Të dhënat qartësojnë për bërjen e saj prej argjendi, dhe në fundin e dorezës qëndron koka e një ushtari i lirë. A është edhe kjo histori e vërtet? A ishte kjo një tjetër shpatë ceremoniale e mbajtur nga Skënderbeu? Pikpyetjet janë të shumta dhe ato nuk përfundojnë këtu. Në disa dokumenta të arkivës së Venedikut, zbuluar nga studiuesja italiane Lucia Nadin, flitet edhe për një shpatë të pestë. Sipas të dhënave, të paktën deri në shekullin e 18 kjo shpatë së bashku me një armaturë, shumë interesant ky detaj, janë gjendur në Venecia. Se çfarë ndodh pas me to, kjo është ende një pyetje që nuk ka përgjigje. Si për të konfirmuar faktin se dokumenti që renditi armët e Skënderbeut edhe në Venecia është i sakt, studiuesja Lucia Nadin ka zbuluar një tjetër të dhënë. Në shekullin e 18, piktori dhe kronisti Giovanni Crovenbrosh ka kërkuar të rindërtojë historinë e Venecias përmes pikturave e vizatimeve të njerëzve e objekteve të ndryshme. Mes tyre, shfaqet edhe shpata e Skënderbeut, siç shkruhet nën të. Kjo tregon se vërtet një e tillë ka ekzistuar edhe në Venecia, por se si ka ardhur apo çka ka ndodhur me të, kjo mbetet një tjetër mister. Po sigurisht, pasi mendoj se edhe në Kruj ka ekzistuar një lloj
përpunimi i shpatave. Vetë Gjergj Kastrioti ka pas një farktar. Është e mundshme të ketë shpatat të ndryshmet të cilët i ka përdorë Gjergj Kastrioti, por vetë simbolika e ti e shpatës të regon më shumë se vetë shpata si materje, sësa si shpirt që lufton kundër një perandorie të fuqishme. Mund të duket e çuditshme, por studiuesi i njohë si shumë i mirë jetës së Skënderbeut, John Keka, gjatë hulumtimeve të ti, ka rënë në gjurmë edhe të një tjetër shpate, sërish në Austri. Duhet cikur këtu se Gjergj Kastrioti në një raport që ka pas me Friderion e III të Austrisë, arkidukën, arkiduka i Friderio III kërkon që t'ja dërgoj një shpatë ati i për një betejë të cilë na e donë të ta zhvillante në atë ku, Frideriku i III. Dhe a i adërgon shpatën dhe e falenderon, dhe si pas një dokumentit të vitin 1781, ajo shpatë qëndron në Zeughaus Steiermark, Landes Zeughaus Steiermark, për të cilin unë kam kërkuar dhe jam takuar me një drejtues shkencor, i cili në fakt thot i ekzistojnë shumë lloje të shpatave, por janë vetëm të me numra të shënuara. Domethënë ekzistojnë lloj-lloj ndryshme shpatave me numra të shënuara, por që nuk e dinë kujt janë. Pra është e mundur se edhe një nga këto shpata, të cilat janë sot të shënuara vetëm në numra dhe të pa identifikueshme, se kujt i përkisin, ti e dërguar nga Skënderbeu, arkidukës Frederiku i III. Dokumentat austriake i japin një të dhënë të tillë, por gjërat nuk shkojnë më tej. Pavarësisht të gjitha këtyre dokumentave, që flasin për armë të tjera të përdorura nga Gjergj Kastrioti, qeveritë shqiptare që në fillesat e tyre kanë patur në fokus vetëm ato të ekspozuara në Vjenë. Tentativat për t'i risjellë në Shqipëri nuk kanë munguar. Ato nisin paralelisht me idenë për ngritjen e një muzeu historik kombëtar, aq më tepër kur projekti i parë u realizua nga arkeologu dhe historiani austriak Karl Patsch, me mbështetjen e fortë të atë Shtjefën Gjeçovit dhe shumë patriotëve të kohës. Ahmet Zogu disa herë tentoi të hynte në negociata, madje duke ofruar edhe shuma të ndryshme tek qeveria austriake për të bërë të mundur rikthimin e tyre. Por kjo nuk u arrit. Ishte menduar në vitin 22-23, pra që të bëj pikë 21-22-23 të realizoj një kopje e këtyre armëve, ose të mendoj për të kthyer originalet. Sigurisht që originalet nuk janë kthyer, dhe atëherë me rastin e 25 vjetorit të pavarësisë, sërish mbreti Zogu kërkoi bërjen e një kopje originale. Ma ande ka patur kërkesat vazhdushme të shqiptarve, do më thëmë për të realizuar një që nuk është arritur. Jemi në shekull 21 dhe tash hapësira për polumtime, për gjurmime të ndryshme në për arkivat, jo vetëm të Evropës, por edhe si qëta që dhe ju në Turqi, është e mundshme, por vullneti dhe gatishmëria e institucioneve nuk është në nivelin e duhur për të aktivizuar këto fusha dhe për të gjetur diçka më tepër rreth objekteve të Gjergj Kastriotit. Sa i takon armëve që ndodhen në Vjenë, ato u rikthyen në Shqipëri vetëm në vitin 2012 për të qëndruar këtu vetëm pak javë, nën sytë e dhjetra mira shqiptarëve që kërkonin të shihnin nga pranë armët originale të heroit kombëtar. Pra si shtrëgojnë faktet e dokumentat e shumta, kërkimet për Gjergj Kastriotin duhet të vazhdojnë. Sipas të gjithë studiuesve dhe siç është e natyrshme të ketë ndodhur, ai ka përdorur shumë armë gjatë jetës së tij, të cilat ndoshta ende diku ruhen. Nga krau tjetër, negociatat me shtetin austriak nuk duhen ndërprerë. Armët e Skënderbeut janë një histori që na përket, një histori të cilës duhet i shkojmë seriozisht deri në fund. Për Gjurmë Shqiptare nga Kruja, Marin Mema.